Siç e dini sot po zhvillohen zgjedhjet për herë të parë për Forumin Rinor të Partisë Socialiste me parimin një anëtar një vot. Kutit dhe materialet zgjedhore janë shpërndar disa ditë më parë dhe sot në orën 7 të mëngjesit u bën gati. Në orën 8 ka filluar procesi i votimit i cili do të zgjas deri në orën 19. Dhe tani procesi është i qetë në gjithë Republikën e Shqipërisë. Ne kemi 207 qendra votimi. Vetëm në Tiranë kemi 15 qendra votimi dhe në orën 10 çrek që po flasim tani kemi një pjesëmarrje afro 20% të votuesve. Më vlen thekson fakti që procesi deri tani ka shkuar jashtëzakonisht shumë mirë dhe ajo që ka rëndësi për komisionin dhe për gjithë njerëzit që po merren procesin është që në fund fitoi më i miri dhe të mos kemi as edhe një lloj dyshimi apo sikleti në një natyrë tjetër.